Rritja e çmimit të naftës ndikon direkt në rritjen e kostove të prodhimit për bizneset shqiptare dhe të çmimeve finale për konsumatorët. Në një intervistë për televizionin Scan, eksperti ekonomist dhe pedagogu Anton Duro shprehet se qeveria duhet të tregojë vëmendje të shtuar ndaj kësaj situate dhe të bëjë ndërhyrje të mirë menduara. Sipas tij, pezullimi i përkohshëm i taksës së qarkullimit apo karbonit është një ndërhyrje pa shumë kosto për buxhetin. Karburantet nuk janë vetëm një produkt fundor të konsumatorit, por ato shërbejnë edhe në procesit të prodhimit. Pra, sektori bujësor, peshkimi dhe të gjithë pjesën e shërbimeve që ne kemi, në një pjesë të vogël, mesatare apo të madhe, e përdorin distribucionin apo jo shpërndarjen, ku impakton në mënyrë të drejtpërdrejtë në kostet e prodhimit. Në këtë kuptim unë them që duhet të ketë vëmendje të shtuar nga qeveria për të kuptuar fenomenin që po ndodh në tregje, reagueshmërinë që kanë tregjet dhe konsumatorët nga rritja e çmimit të këtij produkteve dhe për të gjetur një mundësi dhe për t'i dhënë lirshmëri tregjeve për ta shfrytzuar këtë produkt në të mirë të rritjes së vlerës dhe jo kufizimit të saj. Vendosja një çmimi tavan apo heqja një takse, siç mund të jetë taksa e qarkullimit apo dhe taksa e karbonit, unë besoj që ka limitet e duhura për të gjetur si njërën formë apo formë tjetër, kështu që vendosja një çmimi tavan redukton edhe të ardhurat nga të fshoja, të cilat mund të jenë në të njëjtën masë sa dhe të ardhurat që mund të realizohen nga taksa e qarkullimit. Nga ana tjetër, tarifat që aplikohen nga kontratat koncesionare të markimit dhe skanimit të karburanteve sjellin edhe një kosto më të lartë për litër. Sipas Durës, duhet të bëhet një analizë efektshmërisë së tyre dhe më tej të merret vendimi nëse është i nevojshëm rinovimi, duke qenë se afati këtyre PPP-ve është drejt përfundimit. Besoj që janë dy elemente të cilat lidhen pikërisht për të luftuar evazionin e mundshëm në këto tregje. Dhe tashmë, nëse këto kontrata janë në përfundim të saj, qeveria duhet gjykojë nëse këto kontrata kanë zgjidhur problemin e evazionit, kanë zgjidhur problemin e zbardhjes informalitetit në këto tregje apo jo. Dhe nëse këto kanë dhënë efektet e duhura, qeveria duhet të bëjë transparencë për të kuptuar, për të na dhënë cilat kanë qenë efektet pozitive që ne kemi marrë nga markimi dhe skanimi i karburanteve. Në të kundërt, unë nuk gjej arsye tjetër për të vazhduar në këtë argument. Prisha e mirëhershme e kontratave, unë besoj që nuk është e udhës sepse do të sjellë kosto të shtuara. Prishësh kontratën me operatorët, sjell edhe kosto për qeverinë, kështu që nuk besoj që do të ishte një zgjidhje për të prishur në mënyrë të menjëhershme kontratat, të njëanshme kontratat, sepse këto pastaj kanë dhe veprime pasuese me anë të legjislacionit në fuqi. Nga ana tjetër, eksperti ekonomist thekson se në këtë situatë, autoriteti i konkurrencës duhet të ndërmarrë një hetim të thelluar në tregun e karburanteve për të kuptuar nëse kërcimi i shpejtë i çmimeve ishte apo jo abuzim në kurrizë të konsumatorëve.